Tani do shkojmë tek burgu i sigurisë së lartë, tek burgu më i famshëm në Shqipëri. Arsyeja pse është më i famshëm është sepse janë ata të tre. Bashkohen pas disa vitesh ekskluzivisht këtu në California, The Zhbëlç. Mu fry me ranë se o që lija vogël tu. Ka dalë. Ka dalë se kemi shtu i 10 kile, ku ti qaj? Ja këtu. Me i regullu aty të i veni që i afer ato i 10 kile. More vesh kaq po të mos më qifa shu. Ndigjo, kam 6 vjetë që s'flas, s'ka me t'fole dhe 600 vjetë tjera. La plas i bytha. Be mu ke mu për plas, ma e men. Hegar dreq mu. Ku i lashën këtu? Opa! Kujlashëm. Hajtu t'i vaj! Pa problem, presim, sa dilni. Rapte ledioni, rapte! O, ku jema ledion! O, në kiste më rrë! Ku jema qërë se në kiste më rrë! A mërë plak, i dit me lidh, i dit me zidh, tre dit e ka të nimi gjithë. Ku jema plak? Po, ku jema ledion? Po, ku jema ledion? Mërë! A vashë shuna se u lodhët? Qekin dhe pa ungër sot. Ej, për ku jema? Për ku jema? Për ku jema flek? Për ku jema lëdjo? Për ku jema lëgjen? Për ku jema lëgjen? Mjaftje. Ha, flek. Qa bëhet tu jemi juve? Hiq. 6 vjetë s'flasim e njëri tjetërin. Qa thurë? Ja. 6 vjetë pa fol? Po, flek. Asi fjal. A i shift mu, unë shifa te. I thashti, qa ke që shef, s'folim. Por, unë nuk e hangra provokimi se di që se kam e mu se në s'flasim e njën i tjetërin. Shifun, shifa i, i thash, qa kje që shef, se këthejt e kokën, e lam aq, që isha dit, s'flasim e njën i tjetërin. A s'pa që janë? Faj sekund, që ta kuptoj mirë. Keni jetu 6 vjetë me i qëli, edhe nuk keni folë vetëm një pa? Po, ka njës jetu 6 vjetë një palat e s'flasim e njën i tjetërin. Pa ta, si janë normal. Po ti, Ledion, që e ke bëgë të ko? Hajt mo... A se ka me mu bajtu më dhe, të dish. Po kush e ka... E, po kush bajtuot me ty më? Ka mund si mos më tila nej. Gjigjo, po kush bajtuot me ty më? Hek mërë plak të zi... A ke pa vete qarë ftyre ke mu bajtu unë me ty më? Si, unë jam simpatik. O quna, o quna. E, o Refik, o quna. Unë them që të bajtuoni, Sherif. Sherif, unë them të bajtuoni. Refik. Nuk bëhet flaf. Refik, shiko. Me bur motër jo. Unë besoj që ti ke për ta hedhur hapin e parë. Forca, unë kam besim këty. O, Ledion, o, kom i qik nevoj për mbështetja, vaj. Ta pojë mbështetjen, kjo një atmosferë shumë të ngrot. Horë! Plase me folë, mo. Kom vure, ka qëllia tjetërm që ishe sinjale. Edhe në i rim. Unë vrap ti vrap mas me e, mo. 500 gram kjera për mu. Shiko, unë pres. Se në burg jam, që të bëj? Pres i përgjigje pozitive. Po, edhe po më thejo, s'ka problem se ti...
Ka kamër blok. Ti kokra. Mos e thuj atë fjalë, se do haj dru ledioni nga mëngjesi deri në darkë. Jo mor plak, kokra burgaxhiu ti e desha më thon. Ha, tash unë them mu pajtu me gisht. Çfarë më? Me gisht. Hiq atë gisht se do ta thyj. E ke për ta kru veshin me gishtin e kamës mos anë. Para më pi. Ulu, ulu je. Ulu je. Çuna, po çuna. Afrois. Afrois. Afro. U pajtu! Ulu, ulu. U pajtu! Ulu, ulu. Mirë se ne kena qenë në burg, po ti më ti, ti çka ke bërë gjithë tokë? Ha, do ke gjetë ai bank? Jo, më burr, jo. Ke vrar njëri? Mazallah. Ha, do ke gjetë ai bank, lere se. A gjeta ke vrar njëri? Oh, gjeta unë ke vjen ai bank. Mos e thuj. Ke vrar njëri. Le, ke shkurina, s'ke vjet bankën. Oh, kam usit anëruni pak për çiritin e një rap. Kam hapi portal. Çka ke hapo? 32 vjet në burg. Portal, ha? Çka është kjo më shëri? E di unë. Ha. Portali është ajo shtëpia plot me prostituta. Uj, pas ke boj nërtë mod njërzimit. Po, jo mërë idiot, jo. Ha. Jo mërë bur, jo. Eshte tip gazete, po është online. Ke hapi gazete prostituta? Jo mërë va, jo, jo bordello, më, jo bordello, thot portal. Eshte gazet. Ke hap gazet? Po. E kanë fund burg se ke hap gazet? Bona i lajmë. Nikon Lesi e ka hap në ofenjishtë, s'ka boj dit burg. Unë bëra i lajmë. Qa lajmë i bërë? Bëra i një lajmë, edhe më thanë, është shpifje, 32 vjetë në burg. Si për jeta shoh çik çalojmë. Po fal, për i lajm 32 vjet çfarë shpifje? Yes. Çalojmë bonë. Deri çik ta lexoj. Se edhe edhe kam printu. U, ka ky lajm këtu? Yes. Shqipëria. Shqipëria po. Shqipëria. Shqipëria. Sa ke qesh më tek? Asi gjallë vëlla, qesh me hallet e mia, çfarë ke bërë? Shqipëria bërë e pajetueshme. Njerëzit, njerëzit po ikin ditatitës. Njerëzit po ikin ditatitës. Ta lexoj, ta lexoj. Lajmi që bëra ishte Shqipëria po bëhet e pajetueshme. Fal pak, çka ke qi qesh më pak? Kam i hall më të madh sa i pari. Falem vetë qeshën. Ti do shër. Shqipëria po bëhet e pajetueshme. Njerëzit po ikin ditatitës. Ku ikin më pak? Po higjen ata. Po si kali ju Sali Berisha më bosh Shqipëria pa jetueshëm. Të mësh më vëlla, që të mësh. A di ti kush është Sali Berisha më vëlla? Ky është ministri i këtij vendi. O vëlla. Nuk është mos Sali Berisha kryeministër. Hë? Kush është kryeministri më? Urrëm të rrot të kali. A kam thënë rregulloj televizorin se ti ja kush është kryeministri. Po cili televizor më vëlla? Kush është kryeministër më? Ta them. Ha. Alketa Fesio. Po se vetë kryeministër më vëlla. Vera Gabocka. Shiko, nuk e di për... Nuk e di për... U shëm këto? U qëm ka thonë? Nuk e di për zëvën s'kërëmizu, ama Alketa po se e bo festivalin edhe knaqet vetë. E, u shëm... Po pitera e, o, e, e, plak, e ka, e. A ka unë si rriur të tekës? Instagram. Quna, meni me qëtësi. Alo? O... O... Një moment të pysim kush është. Hëmë, hëmë, që ke? Mbu tha për shtyma ngoj. Kaloje, kaloje, mere me... Kard, kard, mi Shqipëria, nuk e di ku shë shkë. Mbyllë e pak, mbyllë e pak, mbyllë. Si në zënjush? Kush është kjo më plan? O Sherifo, hajde çik këtu. O Sherifo, duket e diun kush është kjo. Na kanë bë dhurata ta çunat e qelis treja, na kanë kthy borxhin. Ah, si dhurata që i bëm ne. Ha, fori çik. Po, po. Zemra. Unë e di që ke ardhur për me na sa i di si çunat që kujt i thu zemra ti mërqen mërgo marr më. Kujt i thu zemra ti më? Nuk e paska emrin dhurata. Nëse se bujun. Mi skuzmi dhurata. Mos e bërë që kakën. Kujt i
kështu ti mërë plerë, mështë qelpësirë. Qovane e qelpësirë. Dilte se nuk që ka dhurata. Ju lutëm të na e falni pak shokët. Se e pas ka jemi dënimi, ju dhurata. Ku shirë një vajzë, në të dim? Êshtë gardianja e burgut. Ludmila. Ludmila? Vaj, vaj, sekund, sekund! Kanë heqë i drizin që i dilte leshtë si të rënda filtu dhe kanë prukëtë? Ej, ej, ej! O, ku je, Alketa, vëjsi, u ta kësha zemë, që fa këtë një njësë në përkarë? Qepe, qepe! Kena pas i drizin, mërë, kanë pru Ludmila. Qa nuk kupton kur themun qepe ti? Që se qepa të mu të goja. Se qep këse? Po, do të me... Qepe ti, mërë, qepe ti, qepe ti. Fol, fol se. Si, qeshe ti? Jo, jo të betohme, kam i haltimin, ashtu që përshem. Mirë, ka mundësi mbani që të sitani t'ju atë regoj unë sepse kam ardhur këtu. Kam dy zarfe për ju këtu. Po? Këto zarfet janë për datën 29 janar. Jeni tëftuar të shikoni në kinema filmin më të rritë e Ermal Mamaqit, I Love Tropoja. Ua, sa mirë! Ua! I se kam? Fati! Ka bë film Ermal Mamaqi? Po. Hur në në motër, o qa që ka prish këtë vend, mëlla, qa bërë? Furi botës, furi botës, furi botës. Pse më shumë i mirë është aji? Aldi Bega, unë vdes për këtë. A morë vesh që a thash unë tani apo jo? Këto do janë dy zarfe. Po. Duhet qkoni quna, duhet qkoni. Janë dy zarfe për ne. Po. Ftesat për në kinema. Dumë dhuratat. Qa do të më? Qa do të më? Qa do më? Se godet me i teta dhurata, po se godet me se në nëzore klavitë. Quna duhet shkoni? Nuk shkoj më plak. Pse nuk shkoj më burë? Kam punë, dhe. A pu i se kone? Qa feti? Kjo kishte punë, kjo. Do më thonë. Qar. Po i se kone më dagu të shta morin vesh jërë. Nuk shkoj se s'kom qenë kunë kene ma, nuk di si futës, si shkohet. Po ta mëso dagu, ta mëso ledioni ty. Mësoja e qik tyre si shkohet kene ma. Atere, e para fare jërë, duhet të reshtojmë këto karriget. Si që shreshtojë në kinema. Hajde, nuk e ka. Ajo që s'kuptoj është pëse po meni dhe depozitën e ujtë në vete, po nejse. Asa. Janë bosh më shërif. Sa po ndërtuam një kinema, zonja Ludmila. Kinema 17-ori. Ja, tani. Apo e kanë prish. E zemë se imi ke palatë kongreseve, se aty do bëhet. Palatë kongreseve. Po, tani. Zonjush, mund t'ule një pak... Kemi respekt. Kemi respekt, jo për jo, po të thynë dru. Dali mandeni. Atere, meni biletat ju? Po. Qëk-qëk, biletat? Qëk-qëk. Do kaloni, mi po karige juj, është ajo e treta dhe e dyta. Po kujdes, ju lutem, nuk duhet ashtë zoni... Zonje Ludmila. Zonjushën. Ludmila. Do më do hysh pa e prekur. Ta ma i këshu biletën. Forca, po. O shërë, ashtë shnosh. Kur shofë të më thatë për shtu i më ngojë, nuk e ti... Ske fajt. Më falni, zonja Ludmila. Më ka caktuar Ermal Mamaqi venin aty. Kalo pra. Ta futi, kalo pak, thot. Në falni se do t'ju këthejmë pak anën... Nuk kam frikë, kam frikë. Nama se kalojën, shive. Kam frikë. Forca. Si ka lutë, a mund të futëm qik atje? Kalo. Falem njerit. Paka shumë, paka. Paka shumë. Zonja Ludmila, a i ngreni pa këmbët që të kaloj se duhet të... Pamë. O shërifa ti ngrejë dhe unë? Ngrejë dhe ti se ku i djetë. O se ti më që nga gjithë. Mos prek. O Ermal. Mos prek. O Ermal. Jo, më s'po të prek unë. Ja, këto janë sfidat. E të futurit në kinema kur vjen i fundit. O, zoti ma. O, më Ermal. O, që ma kujtove zborin. Tani, kujdes. Do bëjmë. Gjestin që ndodhë në kinema. Kur një vajzë dhe një djallë shkojnë për erë të parë, nuk janë lidhur dhe shkojnë të shofi një film. Që është? Që është këtë gjesti, bënë si kur të kruet koka, pasaj si kur shtriqesh, dhe pasaj hedhë crown për qafe. Gjest lëngë mishit, do më.
A mund shtyesh ti Refik atje? Falëshej, po. Pa me mua qetë. Që kanë bërë me këtë kabinë si fugon, si fugon kampse. Erdha të veni. Ja. Jemi të katër tani duke pa film kinema. Më falë, filmi e ka titullin I Love Tropoja. Bukur. Që ka? Që i du bo më plek? Du mja hedhë dorën asaj gocës, po e kom larkë. Një moj qikë. Po pse mërë për me shku të goca, du të me fjetë dhe 4 burra ti që janë reshtu e? Qo e minon dorë nga jo? Ashtë një sakrifit që duhet të përbalojnë. Shumë qeti mu... Nuk e kam me ty. E kena me gocën që është atje ma tanë. U shushë, se nuk e tipim. Hi që ato dorëse të zgërdhiva në druta një. Nuk e ka me dorë. S'pranon. Nuk pranon. Quna, digjo. Unë them, ta lëm gocën e rëhatë dhe të shofim filmin. Gocën, a fali që të nga dhe pa filmin. Na qatë kokë më dërë. Ah, më e mbaj. Ah, më e mbaj. Më e mbaj që nga plodhe.